Përshëndetje shikues të nderuar, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 16 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Maqedoninë e Veriut sot u bë inaugurimi i presidentit të ri Stevo Pendarovski. Pendarovski është betuar para deputetëve dhe përfaqësuesve më të lartë të institucioneve shtetërore e fetare se gjatë mandatit 5 vjeçar do të respektojë kushtetutën dhe ligjet në fuqi dhe se do të mbrojë sovranitetin dhe integritetin territorial të Maqedonisë së Veriut. Fjalimi dhe betimi i presidentit të ri është përcjellë edhe nga homologët e tij, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Shqipërisë Ilir Meta. Presidenti Thaçi, pasi e ka uruar për detyrën e re presidentin Pendarovski, e ka ftuar atë që të punojnë së bashku për thjellimin e bashkëpunimit rajonal. Thaçi ka ftuar presidentin e ri Pendarovski për vizitë zyrtare në Kosovë. Pendarovski është zgjedhur president pas fitores në rrethin e dytë dhe do të jetë i pesti në krye të shtetit që nga pavarësimi i vendit. Nga Shkupi kalojmë në Tiranë. Opozita e bashkuar në Shqipëri pas protestës së dhunshme të së shtunës ka paralajmëruar intensifikimin e aksioneve kundër qeverisë duke filluar nga e hëna me një protestë tjetër masive. Në protestën e një ditë më parë janë ndaluar 90 persona, ndërsa janë lënduar 15 pjesëtarë të policisë dhe 10 protestues. Protesta e së shtunës e opozitës e Tiranë fillim e mbarimisht e përshkuar me tensione, akte dhune dhe tejkalim kompetencash, madje edhe nga ana e forcave të policisë. Në këto pamje shihet qartë se si policia ra një zyrtar të lartë Partisë Demokratike. Ai arrestohet, më pas dërgohet në spital dhe mëngjesin e së dielës lihet i lirë. Por policia nuk ka dhënë asnjë sqarim pse ky zyrtar i opozitës u ra dhe pse u arrestua. Që në nisjet e protestës kishte mjaft tensione. Në kohën kur paraselisë e qeverisë shqiptare po fliste kryedemokrati Lulzim Basha, një grup protestuesi shillnin shishe me molotov dhe mjetet e tjera plase, por edhe ngjyrë në muret e ndërtesës së qeverisë. Kjo protestë të cilën u artikuluan kërkesa tashmë të njohura të opozitës për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, krijimin e një qeverie kalimtare dhe organizimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, ka përceu çdo normë të një proteste paqësore. Në momentin që protesta u zhvendos para selisë e parlamentit, situata doli jashtë kontrollit. Protestuesit në vijimsi hidhnin mjete plase dhe shishe me molotov, ndërkohë që policia u kundërpërgjigj me hedhje gazi lotësjellës dhe ujë. Sasia e madhe e gazit lotësjellës ka bërë që shumë banorë të zonës përreth selisë e parlamentit të braktisin shtëpitë e tyre, madje edhe të kërkojnë ndihmë mjekësore. Ndihmë mjekësore kanë kërkuar edhe 10 protestues dhe të paktën 15 pjesëtarë të policisë. Numri të ndaluarve nga radhët e protestuesve është 90, 50 prej tyre janë në gjendje arresti, 40 të tjerë do të ndiqen në gjendje të lirë. Në përmbylljet e protestës, rreth orës 1:40 minuta të mëngjesit të së dielës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thirrë një protestë tjetër masive ditën e hënë me 13 maj. Dua t'ju komunikoj vendimin unanim forumeve më të larta drejtuese të Partisë Demokratike dhe të Opozitës bashkuar për të thirrur një protestë kombëtare ditën e hënë në orën 18:30 në përgjigje të vendosur të dhunës shtazarake të regjimit kriminal të Edi Ramës dhe të palëkundur në objektivin tonë për të larguar një orë më parë qeverinë e krimit. Reagimet në lidhje me protestën kanë qenë të dyzuara. Presidenti Ilir Meta ka kërkuar distancim nga aktet të dhunës, por ka kërkuar që edhe policia e shtetit të ruajë qetësinë dhe të evitojë përdorimin e tepruar të dhunës. Ndërsa kryeministri Edi Rama ka shprehur respekt për profesionalizmin e treguar nga policia përballë një turme të udhëhequr nga dëshpërimi i politikës qorre të opozitës. Dhuna në protestën e së shtunës është dënuar edhe nga ambasada amerikane dhe përfaqësia e OSBE-s në Tiranë. U kthehemi zhvillimeve nga vendi. Brenda zonës së Korporatës Energjetike të Kosovës KEK ka shpërthyer një zjarr. Rastin e ka konfirmuar për RTK-n dhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti. Rreth orës 11:30 kemi pranuar një informat për një zjarr në termocentralin Kosova A. Në vendngjarje ka ndalë ekipit policore dhe zjarrfikësit. Nuk raportohet për persona të lënduar, ka thënë Ahmeti. Ajo ka thënë se nuk raportohet për të lënduar, derisa me rastin po merren njësitë e stacionit të Obiliqit. Ndërka Shkelzen Daka nga zyra informimit në KEK ka bërë të ditur se nuk është shkaktuar asnjë dëm dhe se zjarri ka qenë larg zonës së punës. Elon kryetari PDK-s Hajredin Kuqi e ka paralajmëruar ardhjen e Kadri Veselit në krye të qeverisë.
Sipas tij, fitoria e plotë e PDK-s dhe Veselit kryeministër bëhet kur PDK ta fitojë edhe Prishtinën. Këtë komente Kuqi ka bërë në kuvendin zgjedhor të degës së PDK-s në Prishtinë. Kandidati vetëm për kryetar të degës së PDK-s në Prishtinë është ministri aktual i shëndetësisë Uran Ismaili. Ministri aktual i shëndetësisë Uran Ismaili është zgjedhur kryetari i degës së PDK-s në Prishtinë. Ismaili mori votat e delegatëve duke qenë kandidati vetëm për këtë pozitë. Nën kryetari i PDK-s Enver Hoxha paralajmëroi kandidaturën e Ismailit edhe për kryetar të Prishtinës në zgjedhjet e ardhshme lokale. Dekada e re përmbyllet dhe merr misionin e saj ku ne e udhëheqmi qeverinë se si ku më thesh deri në 2014 dhe ku udhëheqmi komunën e Prishtinës, e cila do të jetë një motor i ri i ndryshimit në vend. Në fjalën e tij, kryetari i degës së PDK-s në Prishtinë, Uran Ismaili, tha se kryeqyteti ka shumë probleme, të cilat sipas tij do t'i zgjidh partia ku ai bën pjesë. Prishtina nuk mund të vazhdojë më kështu. Ajo i ka të gjitha atributet për një zhvillim të madh. Gjendja aktuale e Prishtinës nuk është e drejtë dhe do të ndryshohet. E Partia Demokratike e Kosovës do të krijojë një klimë që i hap rrugë ndryshimit të madh. Kritika dhe akuzat të ashpra për qeverisjen në Prishtinë pati edhe kryetari deritashëm i degës së PDK-s Lirak Qelaj. Ne sot jemi të gjithë përjetojmë vërtet një qytet pa qeverisje, ne po e shohim se çka do të thotë të kesh një qytet pa kryetar, që askush mos kujdeset për hallet e qytetarëve, ku qyteti lemët që nuk ka përparuar as pak, pa i po shkon po vyshkët dhe po bën hapa prapa. Kurse nën kryetari tjetër i PDK-s Hajredin Kuqi tha se Prishtina është pasqyra e Kosovës dhe duhet të punohet më shumë për të. Në kuvend u zgjodhen edhe anëtarët e tjerë të organeve në degën e PDK-s në kryeqytet. Nesër nis fushata zgjedhore në komunat e Veriut, Mitrovic, Zubin Potok, Zveçanen, Leposavić. Fushata do të zgjas 5 ditë, derisa në garë për këto komuna janë Partia Demokratike e Kosovës, Lëvizja Vetëvendosje dhe Lista Serbe. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë ka bërë të gjitha përgatitjet për këto zgjedhje. E organizata Demokracia në Veprim ka bërë të ditur se do ta vëzhgojë procesin zgjedhor në 4 komunat veriore të Kosovës me mbi 100 vëzhgues. Lideri i Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, sot ka reaguar lidhur me gjendjen në Telekomin e Kosovës. Në rrjetin social Facebook, Kurti ka thënë se shpëtimin e kësaj kompanie e sheh vetëm me largimin e panhajnis nga pushteti. Sot me 12 maj janë mbushur 10 muaj prej kur kuvendi miratoi rezolutën për shpëtimin dhe mbrojtjen e Telekomit të Kosovës. Mirëpo, kjo qeveri trajton rezolutat e kuvendit si ushqime të ndryshme të një tavoline suedeze. Merr çka i hat për tu majmur për vete, ka shkruar mes të tjera Kurti. Taksa ndaj produkteve serbe dhe bosnjake nuk e ka ndihmuar rritjen e prodhimit vendor dhe se Kosova duhet të kërkojë rinegocimin e marrëveshjes së CEFTA-s. Kështu tha Berat Taçi nga Instituti GAP gjatë prezantimit të analizës taksa 100% apo e ndihmon ekonominë e Kosovës. Taksa 100% ndaj Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës nuk është hartuar mirë dhe Kosova nuk ka pasur ndonjë përfitim ekonomik. Kështu konstatoi Berat Taçi nga Instituti GAP. Sipas tij, taksa gjithashtu nuk e ka ndihmuar rritjen e prodhimit vendës, por se me të, Kosova megjithatë nuk e ka shkelur marrëveshjen e CEFTA-s. Pikërisht pse Serbia e ka cënu sigurinë kombëtare, Kosovës i lejohet që të paraqes masa mbrojtësi të tilla duke përfshirë edhe tarifa, pra nuk mendojmë që Kosova e ka shkelur marrëveshjen e CEFTA-s. Sa i përket ndikimit ekonomik, ne nuk kemi parë ndonjë përfitim të ekonomisë së vendit. Pra, prodhimi vendor, rritja e prodhimit vendor nuk është përshpejtuar. Mirë po, është përshpejtuar rritja e çmimeve të konsumit në ushqim. Por pavarësisht takses e vendosur në muajin nëntor të vitit të kaluar, prodhimet e Serbisë dhe Bosnjës janë me bollok në tregun kosovar. Në GAP deklarojnë se ka dyshime që ato po hyjnë përmes vendeve të tjera të rajonit. Pra produkte të cilat nuk kanë brende ose firma, siç janë drithrat, vazhdojnë dhe importohen përmes vendeve si Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Bullgaria. Kur jemi te eksporti ka vazhduar të rritet përkundër taksës,
edhe pse është menduar që me hyrjen në fuqi të taksës 100%, Kosova hyn në një luftë tregtare me Serbinë, por një gjë e tillë nuk vrehet. Sipas Institutit GAP, derisa në Kosovë ka ngritje të çmimeve të produkteve ushqimore, përfituesit kryesor nga vendosja e taksës janë Slovenia, Izraeli, Shqipëria dhe Turqia. Dogana e Kosovës vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti ka zbuluar dhe konfiskuar mallra të ndryshme në vlerë prej afër 1 milion euro. Krejt këto mallra janë konfiskuar në ndryshimin për falsifikim të markave tregtare. Sipas doganës, në mesin e produkteve më të prekura nga falsifikimet në Kosovë janë veshmbathjet, produktet kozmetike, produktet ushqimore dhe pijet, medikamentet, telefonat mobil, pajisjet elektrike dhe pjesët rezervë për automjete. Sipas Radio Evropa e Lirë, dogana gjatë vitit të kaluar ka zbuluar 381 raste dhe ka konfiskuar mallra të falsifikuara në vlerë rreth 2 milion euro. Në Prishtinë sërish ka shpërthyer një gyp ujësjellësit. Pëlqitja e tij ka shkaktuar ndërprerjen e furnizimit me ujë në qendër të kryeqytetit. E detajet i sjell gazetarja jon Gentiana Kelmendi. Kështu është dukur qendra e Prishtinës, që në orët e para të mëngjesit të së dielës. Një gyp kryesor i ujësjellësit në rrugën Luan Haradinaj ka shpërthyer, duke lënë banorët e qendrës së kryeqytetit gjatë gjithë ditës pa furnizim me ujë. Si pasojë e kësaj, rrugët janë vërshuar. Jo, nuk kemi ujë, me gjithë se kur dullu me mëngjes, e pomë se u bo havaria këtu, edhe për atë arsye nuk ka ujë, tash presëm derit të rregullohet e në reqet. Ekipet e ujësjellësit kanë dalë për të sanuar këtë prishje, por zëdhënësja Arjeta Mjeku tha gjatë ditës se punimet mund të zgjasin disa orë. Për të parë situatën nga afër, në vendin e ngjarjes doli edhe kryetari i komunës së Prishtinës, Shpenda Meti, dhe drejtori i investimeve kapitale, Gëzim Mehmeti. Në rreth orës 5 të mëngjesit është përthyer gypi që furnizon një pjesë të madhe të qytetit Prishtinës qendrën, gypi i ujësjellësit. Dhe tani jemi duke u munduar, do thotë se është mirëmbajtja i takon ujësjellësit, dhe ata pas 10 minuta kanë bë ndaljen e ujit dhe janë në vendin e ngjarjes. Në këtë moment jemi duke u munduar duke bërë shmos që sa më shpejt të sanohet ky dentim. Ekipet e mirëmbajtjes së rrjetit të ujësjellësit menjëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë parë që ka pëlqit gypi me diametër 300 mm, i cili e furnizon me ujë të pishën rrugën Luan Haradinaj dhe Kosta Novaković. Ekipet, sipas informacioneve të para që i kemi, ekipet thonë që ky sanim do të zgjas pak më shumë se sanimet e zakonshme për shkak të natyrës së defekt. Pëlqitja e këtij gypi dyshohet se ka ndodhur nga shtypja e lartë e ujit. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje dhe ju ftojmë të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit të Kosovës. Për këto dhe informacionet të tjera do të njoftoheni në edicionin e radhës.